Një paralele shkollës së mesme të mjekësisë Elena Xhika do të hapet në shtime, kjo në kuadër të implementimit të një marrëveshje të arritur kohë më parë në mes kryetarëve të këtyre dy komunave. Zyrtarizimin e saj kanë bërë drejtorët e drejtorive komunale Afrim Llabjani dhe Mensur Neziri gjatë një takimi, tërsa bëhet fjalë për një paralele të mjekësisë së përgjithshme Elena Xhika në shkollën e mesme të lartë profesionale në komunën e Shtimës. Kryetari i Shtimës Naim Ismaili me këtë rast ka uruar të gjithë qytetarët e komunës së Shtimës e në veçantë nxënësit që dëshirojnë të regjistrohen në mjekësi, me që këtë vit po realizohet kjo dëshirë e shumë pritur.